rikthyer në studio, pasi kemi ndjekur edicionin informativ të orës 8, tani do të shtektojmë, do ikim larg. Largë më largë, shkojmë në Mbretërinë e Bashkuar në lidhje të drejtë për drejtë në Skype për të patur dy motra binjake në program, ato cilat pasurojnë jetën e tyre në rrjetet sociale, siç e dim tashmë, rrjetet sociale kohët e fundit janë bërë një instrument i mirë mediatik për të komunikuar mbi gjithçka, her pas herë budallëqe, her pas herë gjëra të mira dhe her pas herë persona të cilët bëhen viral me materiale interesante të tyre. Rasti i sotëm ka të bëjë me një rast interesant. Është rast vërtet shumë interesant, pasi dy motra të binjake, e cila njëra jeton në Angli e tjetra në Greqi, arrin të kombinohen mirë me njëra tjetrën, por momentalisht e kemi të dyja në Angli. Lidhemi më njëherë me anë të Skype-it me dy motrat tona binjake. Mirëmëngjes dhe mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes Nina dhe Eva Andreo. Mirëmëngjes. Tani të lutem ta bëjmë kështu. Ngret dorën Nina. Kush është Nina? Okej. Okay. Edhe Eva. Okej, okay. Histori e bukur kjo e juaja, sidomos në rrjetet sociale, besoj të gjithë ata që ju ndjekin edhe për shkak të lidhemi aspektit të veçantë që jeni binjake, por edhe të kontentit në të cilin ndani. Si po, është? Po përpara se të shkojmë te kontenti i TikTokut dhe faktin që dy vajzat, dy motrat binjake janë bërë të famshme, kuriozitet të madh kemi në këto momente. Motrat dy binjake janë të martuara. Po, a jeni të martuara me dy binjaka apo nuk janë binjaka? Jo, jo. Jo, sa do të kemi gjajnë, nuk janë binjak fare, janë nga vende të ndryshme, edhe po nuk e di pse na thonë që ngjajnë kaq shumë njëri tjetrin. Do kënë marrë hië. Nga cilat shtete i keni? Buri tim është nga Aleksandria, nga Egjipti. Buri jetës është grek. Është grek. Ama nuk është se kur ndodhen një kështu në adete familjare, nuk është se unë gatrojnë, në? Jo, familja nuk në kuptohet, edhe shoqëria dhe të gjithë në njofin. Tani për njerëzit që nuk në njofin në ditën tonë të përditshme, na ngatërojnë nga pak. Po pra, okay. Se këtë mëra, kishën thash më zhjem burri dhe të të merë përdore një herë, thore i sekundë se si a mund është motra. A, jo, jo. Si, me të tila. Sigurisht, jo, jo. Ta, ta shmë ka kohë edhe njiheni pa tjeder. Si është të nxirë, është për themë ngushtu në pa disa prej lëvizshmërisë tuaj të përditshme. Pra, çdo gjë që ju bëni gjatë jetës së përditshme, i shpërndarin në TikTok, komunikoni me ndjekësit, bëheni virale. Është kjo një formë e mirë për të fituar para, apo është thjesht një formë për t'u argëtuar? Është më shumë një formë për t'u argëtuar, edhe neve që kemi filluar TikTokun, edhe çdo gjë me rrjetet sociale, e thjesht të kalojmë kohën mirë, e bashkë me njëra tjetrën, me që jetojmë edhe larg, që këtu mundohemi që është kjo një mënyrë që të komunikojmë më shumë me njëra tjetrën në jetën tonë të përditshme. Edhe që të ndihemi më shumë afër me njëra tjetër në pranë të teknologjisë. Edhe prandaj ja bëjmë edhe këto video, përderisa këto video pëlqejnë tek njerëzit, edhe një kemi kaq shumë komente pozitive, po? Se jo të mos e vazhdojmë. Dhe bëni mirë për aq kohë sa jeni kaq të lezetshme dhe kaq virale, do thotë që ju vleni. Nga ana tjetër, ajo çfarë kanë kuriozitet ata të cilët ju ndjekin, është fakti që ju jetoni larg njëra tjetrës, ama me videot tuaja që bëni duket sikur jetoni bashkë. Janë pikërisht ato video të cilat bëhen, janë bërë shumë virale. Sa kohë ju duhet për të realizuar një video të mirë? Kur një minutë, kur gjysmë ore e varet nga video, atë duhet të nga realizohet. Po. Do të nuk është se ju merr shumë kohë. Jo, nuk na merr shumë kohë, jo, jo. Mund të kur jemi larg sidomos, o ti them Evës se çfarë duhet të më dërgoj mua, çfarë kontenti dua unë, do mi dërgoj ajo video, mund të më pëlqej ndonjë gjë shumë e vogël, ti them bëj prapë video. Zakonisht nuk i pëlqen, pa hajde. Edhe pastaj nuk na merr shumë kohë fare. Do me thënë janë gjëra që i bëjmë në janë gjëra të çastit të momentit. Nëse keni duke ndjekur edhe në ekran po, disa video. Bashkëpunim të mirë me njëra tjetrën. Edhe nëpërmjet të videove tregohet qartë edhe kimia që keni dhe besoj është normale. Dua të pyes diçka për të cilën është shumë e njohur si fenomen edhe që diskutohet shumë gjëre gjatë në raport me binjakët. A është vërtet që në njërin krah kur dikush prej jush është i mërzitur apo është i lumtur apo ndjen diçka
që e trishton ndjen edhe binjaku tjetër të njëjtën gjë, të njëjtën ndjesi? E vërtet është që me neve nuk ndodh një gjë e tillë. E neve ndjajmë shumë me njëra tjetrën, por në karakter edhe në ndjenja jemi krejt ndryshe nga njëra tjetra. E vetëm një herë në jetë kur motra ime e ishim larg edhe kishte një vështirësi në jetë, vetëm atëherë ndjeva që diçka nuk shkon mirë, po nuk na ka karakter tjetër. Nuk e kemi këtë që thonë që binjaku e ndjenjë, jo. Nina dhe Eva, duam të dim të njohem më tepër në cilën moshë jeni larguar nga Shqipëria. U larguam në moshën 7-8 vjeqe, aty. Dhe emigruat për në? Në Greqi. Në Greqi. Tani, lëre pak motrën të flasi, se mas live-it pastaj do keni debate, pse s'me le të flas? Thotë shumë, e kam të. Lehtësin që ka motra, apo shumë të razo. Komunikon më pak. Ju besoj që arsimin në shkollën e keni kryer së bashku, më pas jeni larguar nga njëra tjetra, faktisht që jetoni në dy shtete të ndryshme. Na tregoni ndonjë detaj, na tregoni ndonjë moment në shkollë kur ju është dashur të zëvendësonit njëra tjetrën, ju është dashur që për shembull Eva të përgjigjet në mësim për Ninën apo për Ninën për Evën? Zakonisht nuk përgjigjeshin për njëra tjetrën se na ninin mësuesët kështu për në ditën në të përditshme, por vetëm kur shkruanin provimet, unë gjithnjë e kisha më të vështirë në ca lëndë si ishte matematika, fizika dhe atje kisha Ninën. Që zakonisht rinte në bankën pas meje dhe ditë një i ka këtë provimin me një mënyrë të bukur, edhe është tu antenina për mua. E shikon më lehër malë. Kjo është një formë shumë e mirë të kopjuari, po pse na e the në transmitim, se tani të gjitha ta që po na ndjekin do ta bëjnë si procedurë. Ose ju mund të ngrije njëra në mësim të zvendëson dhe tjetërën, ato të cilat ishin më mirë të klëndës. Na njifnin mësusë, na njifnin kush ishte Nina, kush ishte Eva, ashtu nuk qojë të do të mësim. Po për të shkruaj kërë nuk da njini në shkrimin e në ato. Sa do kisha dashur, do kisha një motër binjake dhe unë si Eva dhe të ngrieshe motra ime në këto lëndët egzakte, matematik, fizik dhe të përgjigjesh ajo. Edhe e porta një pasaja, unë merja notën më të mirë se Nina, zakonisht merja notën më të mirë edhe sa do që ma kështë shkura Nina provimin. E shikon? Edhe Nina thoshte, nuk të shkruaj më, nuk të shkruaj më, që shkjo veselje, që shkjo punë me tyja? Nina, si pse ndodhe kjo? Tek provimi i Evës e tregoje talentin edhe ato që ka kishë mësuar? Përpiqesha që të shkruaja më shumë gjëra te provimi i Evës, se e kisha me merak, doja që të shkruante mirë, edhe e dija provimin tim e shkruaja shpejt dhe shkruaja shpejt që të harrija. Se kisha merak që të harrija dhe provimin e Evës, edhe pasaj për provimin e Evës kisha më shumë kohë, edhe i përkushtohesha më shumë. Gjithë një thoshe, të më edhe shpit, barove, dhe dare dhe një sekund, dare dhe një sekund, të kam dhe një shumë, po është shpit se kalu një ora, do pjerë zilja, edhe kjo e shpit, a i shkua në shpit, të sërët dhe pasaja, me timin me ere. Fantastike. A keni ju të njëta dëshira në lidhje me jetën, do shta që në fidim e tue, uri që në disi edhe më të vogla në raport me andrat, për shëmbull, me ato që ka dëshironit që të ishit në të ardhmen, ose në i plan të përbashkët, apo tani se cila për ju shë ndjek jetën në mënyrë të veçande dhe individuale? E ke një vetë... Po? Kemi pak probleme audion. Po, oke, tani, oke, komunikoni pak më nga dalë, besoj dhe ta kemi më të qartë. Përgjigjen edhe një herë? Jem, kjo kurët nga do një rrugë të ndryshme. E kemi probleme audion, nuk është të dëgjohesh mirë Nin, kështu që ne bëjmë edhe një provë në mënyrë të tiltë që të marim ato të cka ju jeni duke thënë. Edhe të dëgjojnë edhe të shikojnë edhe të lëshikuesit në këtë momente. Me sa duket probleme edhe me lidhjen për shkak të internetin, ndërko, shojmë një ndër videot që kanë realizuar motrat, ndërko që bët gati edhe nga regjia.
të shohin ato çka shpërndajnë në rrjetet e tyre në TikTok. Shohim. Nina, hajde se vaji dreka, kur do gatuajmë? Bej, hajde, sigurisht çfarë bën gati, ama në shtëpi jemi. Erdha ja tani se sa u vesha. Që nga mi vesh një sot? Në shkëla të vesh të rosh të lëndë, kështu u veshë, jeni rapo të duen. Pse që kam jave të robat janë njësoj, për ndryshe nuk gjajmë. O, vërtet, robat janë njësoj se turirin e ve kemi ndryshe. Jemi rapo të duen, moj. I të me ndëro që do lëm nami, këm ndëro. Nuk ndëronim, se kështu jam shumë e bukur. Pa, po, kështu jetë aman si për cifko, të të shpien. Të kam edhe një surprizë. Prit! O, zot, o, zot, jeni mira po u duen, këto vemi kështu? Pse, moj, shiko sa të bukur që jemi? Shto bukur jemi, moj, që si jemi të gjithëm, le mos se pyet jemi. Qa mëra dhe ti, si sa mam si mamaja jemi ti? Ikni, ikni, qparun. Ikni. Na. Në këtë video nuk ishte shanse të identifikonim. Tu keni qenë vërtet të dyja njëkohësisht, edhe në veshje, edhe në pamje. Po, atje u veshëm kastile njësoj dhe i bëm flokët njësoj. Për çfarë zjeni më së tepër me ju të dyja? Për veshë skeqe, veshë e bëri. Për rrobat, kuptohet. Kush është ajo e cila zjet më së tepër me, që jam e rrobat njëra tjetërës? Zakonisht unë jam qikë më të maqare, nuk gope mas i her me roba. Lina. Eva. Lina dhe Eva. Po e mal. E sigur që mas programit unë dhe Valbona do t'ju ngatarojmë të dyjave, edhe kur të diskutojmë për ju, do themi emrat të kundërt. Tani kam një pyetje, se do t'jetë shumë interesante për ju të dyja. Thonë që njëri prej fëmijeve është disi më i urtë se tjetëri, pra tek binjakët. Nuk e di, ju jeni të dyja në të njëjtin temperament, njëjtin karakter, apo njëra është më e qetë, njëra është më... Maroke se Nina. Është gjithmonë në familje, në ashtu është Eva gjithmonë, edhe po të shikoni dhe në video, është gjithmonë ajo që bënë më shumë, ashtu, mos shikoni tani që nuk fletë, tani bënë si e urtë. Eva është ajo që fiton më shumë para nga ju të dyja, më shumë të ardhura? Pa bo dieta, i përderi sa... Përderi sa jam më qamarokë, jam më aktore mirë, unë dhjetë të unë, unë marë më të shumë da të lekëve. Cila ka qënë shumë më e madhe, që ju keni fituar në video tuaja në TikTok? Në faktë shumë mund të jenë nga bashkëpunimet, janë më mirë, se TikTok-u kure ke audiencën, kjo është audienca shqiptare, nuk ka kaqë shumë të ardhurat, po nga bashkëpunimet janë më mirë. Sa keni fituar? Po tani është një që kemë shtirë që ta themë në publikë. Hë, thuaj e tani. 10.000 euro? Në mes 500 dhe 1.000 euro. 500 dhe 1.000 euro, për një, për sa ko? Për një muaj? Po të bashkëpunimet, varet, mund të jetë giveaway një diçka e tillë, e cila mund të zgjati për 2 javë, ose mund të jetë thjesht një video, thjesht një reklamë, nuk s'ka kohë, do me thënë, kjo është diçka e caktuar. Përveç videove në TikTok edhe gjithë materialeve që ju publikoni atje, jeni të angazhuara me pun të tjera ditore, jeni në pun, apo kryesisht kaloni kohën me video? Unë punoj part-time, me që kemi djalin të vogël, edhe me kjo bukën full-time, edhe që kështu jam part-time, jam managere, edhe motra është në Greki. Unë punoja, isha në pushedi, por tani po merë, me ka piteko, për master. Po vazhdoj për master, dhe që kështu po merë vetë me master. Shpesh e rvajta, personajë që zjedhin të kenë një jetë publika, hasën edhe me ato me komentet negativa. Tek ju si kanë ndikuar dhe a keni pasur për gjykime, komente negativa në rrjetet sociale? Sigurisht që kemi, po nga 100 komente, mund tjetë një komente negativ, në kjo saj komente është që të nathoj diçka, që nuk i përkjene, oke, e kuptoj. Në kjo se është pasaj diçka që e kuptojmë që është thjesht një komend negativ, nuk i japim të na ofendoj. Nuk i japim rëndësi fare, pasaj vazhdojmë. Ose mund të apim dhe një blok, thjesht. Thjesht një blok edhe vazhdojmë. Qëli është e komend që ka për mësë të për mi për shtypje dhe nga një anë, dhe pse se keni dhëmë vetën, ju ka bërë pak sa të ndihen i keshë?
Kujdes nëse është me sharje, mos e thoni në ekran. Jo. Komentet do me thënë të tipit që o, si e bën, pse urdhëtoni kaq shpesh, që shkoni te njëra tjetra. Përderisa keni mundësinë, pse nuk jetoni bashkë me njëra tjetrën. Do me thënë komente të tilla, ose ua ku i gjeni lek, ua ku ashtu. Që neve jemi me rogë, punojmë nga mëngjesi deri në darkë, si me rrjetet sociale, si në punën jashtë, si burra tanë, jemi gjithë në punë, edhe komente të tilla na bëjnë shumë përshtytje, se themi, po mirë, ku e shikojnë këta këtë jetë luksë, këto, do me thënë komente të tilla më bëjnë shumë përshtytje, nuk e kuptoj, që pse duhet të vinë një koment i tillë. E qartë, pra ka edhe të kësaj natyre, me gjitha të ka gjithmonë hapësirë dhe vënd për se cilin në prej atyre që përdor TikTok-un dhe jo vetëm të komentoj si ti doj kokra e qefit, në njëherë duke harruar që pas ati komenti fshien shumë mesazhe dhe shumë njerëz që lëndohen edhe mërzitën në këta farforme. Duke që në përfundim të intervistës, nuk e di nëse ju do të vini në njëherë në Shqipëri të bëni disa video virale në Shqipëri edhe për turizmin, nuk e di nëse keni dëgjuar që Shqipëria po bën namin me turistët këtë sezon. Apo mos kërkoni para për këtë gjë? Jo. Neve po të shikoni sa herë që vim në Shqipëri, do me thëmë dy herë në vit që rastisë Eva vjen dhe më shpesh, se e ki, unë jam më largë. Neve gjithmonë që vim, jemi me dhallë në dorë, me byrek në dorë, të tregojmë bukuritë e Shqipërisë, Gjirokastër dhe të gjitha vendet që kemi vajtur në Korçë, në Andej, jemi krenari që jemi shqiptare edhe na pëlqen Shqipëria dhe bukuritë e saj edhe pa diskutim që reklama do të bëjnë falas. Nuk diskutohet fare ajo gjë. Dhe sigurisht është e rëndësishme dhe shumë e nevojshme kur do qoftë situata dhe koha për dedikuar Shqipërisë një fragment të shkurtur për ta publikuar në rrjetet tuaja sociale. Faleminderit shumë, kënaqësi të kishim. Eva e cila është me këmishën e verdhë edhe Nina e cila është me atë këmishën me lule, ne ju përqafojmë fort. Edhe ishte kënaqësi t'ju kishim sot në programin tonë. Faleminderit. Kënaqësi edhe ditë të mbarë. Ditë të mbarë.